Përmbyllja e fazës së tretë të ndërtimit të shtratit të lumit Drino në Eurocaster, që pritet të kryhet me nisjen e vitit të ardhshëm, do të shmang përmbytjet e shpeshta gjatë dimrit në zonat përreth tij. Me një fond prej 79.7 milion lekësh, punime do përqendrohen në sistemimin dhe rinovimin e kanaleve kulluese të Drinos. Ndërtimi i fazës së tretë të shtratit të lumit Drino, një investim prej 79.756.000 lekë të reja, dhe me këtë investim përfundon gjithë edhe investimin më parëshëm, që ka pas një rreth 2 milion euro, ishte një detyrë imediate. Gja 2015-ës janë kërkuar fonde qeveritare edhe për ndërhyrjen në tregun e ri të Gjirokastrës, një zonë që përmbytet shpesh në periudha reshjesh për shkak të amortizimit të kanaleve.